Edhe përkundër këtyre deklaratave shqetësuese dhe tepër serioze të përfaqësuesve më të lartë diplomatik të alatëve më të fuqishëm të Republikës së Maqedonisë së Veriut për situatën dhe gjendjen e mirueshme të gjyqësorit në vendin tonë, kryeministri Dimitar Kovacevski dhe kreu i BDI Sali Ahmeti me cinizëm dhe në mënyrë tepër të papërgjithshme deklarojnë se krimi dhe korrupsioni duhet që të hetohet. Por nga kush të hetohet? Nga kush të ndiqen politikanët e korruptuar dhe të zhytur në krim dhe korrupsion? Nga Islamabadi, kryeprokurori për ndjekjen e krimit dhe korrupsionit, i cili ka më tepër fotografi me eksponent të lartë BDI-s, si dhe me liderin e BDI-s sesa me familjarët e tij. Nga djali i kryeparlamentarit Talat Xhaferi, funksionarit dhe eksponentit më të lartë politik të BDI-s.